Historia e dashurisë së Arbaz Mullahut nisi siç ndodh shpesh në përlidhje romantike, kur për herë të parë pa vajzën e ëndrave, Shveta Kumbari. Për thuaj se 3 vjet lidhje e tyre më shumë gjante me atë të çdo çifti tjetër. Madje i premtuan njëri tjetrit se do të martoheshin, por këto premtime të fsheta nuk do të përmbusheshin kur. Dashuria e tyre zemroj atë shumë të afërmit e Kumbarit, qytetare hinduse, sa që familja dyshohet se angazhoj antar të një grupi nacionalist hindus të linjës e ashpër për të vrarë mullahin 24 vjeqar. A ishte musliman në Indin me shumicë hinduse. Pjarë ho gaja të bi sëpse bëra gunahi hejsëri. Të biesh në dashuri është krimi më i madh, ndjej se është krim. Çfar krimi bëri Arbazi, ai thjesht e donte, nuk ja kishte vjedhur askujt parat e as nuk i kishte bërë kur gjë kërkujt. Ndërsa lidhjet ndërfetare mes hindusve dhe muslimanve janë të rralla në Indi, partia qeverisës e kryeministrit Narendra Modi, Bharatiya Janata ose BJP dhe nacionalistë të tjerë hindus kanë dënuar atë që e quajnë dashuri e xhihadit. Teoria e diskredituar e konspiracionit thot se burrat grabiçar musliman i mashtrojnë gratë hinduse për t'i detyruar të ndryshojnë fenë, me qëllim të vendosjes së dominimit në kombin me shumicë hinduse. U trëndita kur e mora vesh se ai e donte një vajzë hinduse, jam mësimdhënëse dhe i dija pasojat, këso incidente po ndodhin ditëve të sotme. Çështja e xhihadit të dashurisë ka vënë BJP-n kundër aktivistëve laik, të cilët paralajmërojnë se ajo minon garancitë kushtetuese të lirisë fetare dhe i vë muslimanët në shënjesë të nacionalistëve hindus, të inkurajuar nga kryeministri, i cili akuzohet për rritjen e sulmeve ndaj muslimanëve, që kur u zgjodh për herë të parë në vitin 2014. Among Muslims in general. Ka ndjenjë të madhe pasigurie në mesin e muslimanëve në përgjithësi. Ata nuk ndjejnë më se ky vend është edhe i tyre. Dhe jo vetëm muslimanët, por edhe shumë prej nesh ndihemi ngjashëm. Ne nuk e njohim Indin e re që është krijuar prej vitit 2014. Nuk ngjason as pak më atë që e donim. Policia ishte njoftuar më një herë për vrasjen e Arbazit. Zëdhënësi i saj njofton se deri tani janë arrestuar 10 persona. Familja nuk e ka lejuar vajzën që të rrëfej për dashurinë e çiftit, që Arbazit i kushtoi me jetë, por nëna e të ndjerit e kishte pritur më të keqen me të marrë vesh për dashurinë e tyre. Ditën që erdhën nëna dhe baba i saj të takoheshin me mua, më than ata ose do t'i vrasin, ose nuk do t'i lënë të martohen. Kjo është kostoja një dashurie në një botë ku edhe luftrat jo rrallë kanë qenë pikërisht fetare.